Jani një mirëkryer sërish në studio me duat të bëjtë lumëtër. Do të më presim tani në këtë studio një zotri i cili është bëri njohur, falë programit ton dhe kontributit të pazakon që ka dhenë në këtë program për gjatë 2 viteve. Fondacioni Golden Eagle prej kohësh ka ndihmuar dhe vazhdon të ndihmoj familje të ndryshme të cilat kanë prezantuar problematikat e tyre këtu në program dhe zoti Shaqir Palushi është sot me ne për ta treguar se çfarë do të bëjë këtë vit. E mirë presim. Po i dërgoja publiku tashmë i njohur për të gjithë, për shkak kontributit që ju keni dhënë në këto 2 vite, dhe lajmi mirë që është që edhe këtë vit tek duat të bëjë të lumtur, Fondacioni Golden Eagle do të vazhdoj nismën e ti për të dhëruar 5 lek për bamirësi për çdo kanaqe të shitur dhe për të ndihmuar të tjera familje në nevojë. Natyrisht, juve ju njohin, po të gjithë pyesin. Sa kohë ka që keni filluar ju biznesin tuaj dhe pse keni vendosur të merreni me biznes fillimisht? Atëherë, Arbana, faleminderit që keni ftuar të jem prezant në emisionin më të mirë ndërshqiptar. Oh, faleminderit. Vitet e 90-ta në Kosovë për ne kanë qenë vitet e mbijetesës. Po. Prandaj edhe unë si shumë të tjerë është dashur të ndërpres studimet fillimisht, të filloj një punë të rëndë fizike, punë të cilën nuk më ka pëlqyer dhe kur një punë njeriu nuk e pëlqen ajo është stres. Ta. Kurse nëse një punë e pëlqen ajo është pasion. Dhe në fakt pasioni im ishte që të krijoj një biznes dhe të mund të krijoj një kompani nga të cilët mund të krijoja të ardha të qëndrueshme për familjen dhe sidomos për prindrit të cilët kishin punuar aq shumë që ne të rritemi dhe të shkollojmë. Sigurisht që rruga ka qenë gjatë, shumë e vështirë dhe sot ja kemi arritur që të krijojmë një kompani të qëndrueshme dhe produktet e kompanisë sonë sot janë prezent në 30 vende të ndryshme të botës dhe mund të them që janë ndër produktet më të shitura shqiptare në botë. Më vjen mirë për këtë. Pyetja tjetër është përse keni vendosur të ndërmerrni jo një, po disa nisma bamirësie, sepse tek duat bëjt lumtur është një nga nismat që ju keni ndërmarrë. Përse dëshironi ta bëni këtë gjë? Sepse kjo nuk është thjesht për efekt biznesi, është më tepër apo jo? Suksesi i një njeriu nuk motet me sasinë e parave të fituara, por me atë se sa njerëz që arrit të bëjnë të lumtur. Dhe ti nuk mund të jesh i lumtur në një vend ku pranë teje ka njerëz të cilët jetojnë me dhimbje dhe në mjerim, Prandaj kemi vendosur të krijojmë fillimisht Fondacionin Golden Eagle për të ndihmuar këto njerëz. E njeriu kur e ndjen dhëmbjen është i gjallë, por kur e ndjen dhëmbjen për tjetrin atëherë është njeri. Dhe nuk ka gjë sjellje më të bukur dhe dashuri më të madhe se kur përkulesh për të ndihmuar tjetrin. Më vjen mirë. Çfarë do bëjmë këtë vit së bashku? Po, atëherë me qenë se është edhe 15 vjetori, presë ka dalë në treg Golden Eagle. Është 15 vjetori, të vitë? Po, këtë vit do të ketë më shumë aktivitete. Në fakt, do të realizojmë 3 projekte humanitare. Projekti i parë është ky që sonte bashkë po fillojmë. Do thotë, për çdo produkt Golden Eagle të shitur, do të ndahen nga 5 lek, dhe me mjetet e të bura, do të ndihmojmë disa prej historive si që prezentohen këtu. Si që kemi bërë vitet e kaluara. Po, dhe pastaj projekti i dytë është një garë që do të filloj për idenë për biznes tri, përkatësisht për plan ideor të biznesit, dhe të drejt pjesëmarrin kanë të gjithë shqiptarë, ku do që jetojnë. Kjo do të transmitohet nga një televizionet nacionale, dhe shpërblimi do tjetë 50.000 euro, për një projekt. Një shans shumë i mirë për të rinë që kanë. Unë mendoj që po sepse unë kur kam filluar biznesin kam filluar me 4000 dollar. Okej. Okay. Prandaj nëse një ide e mirë mund edhe nëse ndihmohet me kaç lekë mendoj që mund të arrish. Dhe projekti i tretë është projekti ndoshta edhe më i rëndësishëm edhe më emocional sepse do të jetë fabrika, do të ndërtojmë një fabrikë për personat me aftësi të kufizuar. Wow. Dhe ku bravo.
E gjithë puna do të dheqet nga këto persona, duke filluar nga prodhimi, shitja dhe menaxhimi. E konsideroj si të rëndësishme, sepse dim se institucionet tona, qoftë Kosova apo Shqipëri, nuk kanë bërë mjaftueshëm për këtë kategori dhe besoj që do ta kemi sigurisht edhe për krajen e publikut dhe të opinionit përgjithsisht për t'i marrë dhe konsumu këto produkte apo shërbimet e cilat do t'i bënë të fabrikë. Unë falenderoj shumë që ke zgjedhur Duart Vegjlumtur për këto nisma, për t'i prezantuar këtu dhe t'uroj shumë suksese në punën tënde dhe në të gjitha nismat e bamirësisë. Faleminderit. Të përshëndesim me një Duart Rokitje dhe të ftoj të na vazhdosh na ndjekësh në prapasken, se tani kemi një histori shumë të bukur, shumë interesante për një zotëri që ka jo një, po dy gra. Përshëndesim fillimisht Aqirin. Siç po ju thoja, do të më presim në studio historinë e dytë personte. Ai është këtu sepse do të bëj të lumtur jo një, po dy gratë me të cilat jeton. Kemi parë dhe kemi dëgjuar në këtë program shumë burra të cilët kanë ardhur dhe kanë zgjedhur programin për të treguar romantik, për të bërë surpriza, për të bërë deklarata të bukura dashurie. Po kur më parë s'ta ka ardhur njëri që kishte dy. Ai është Iliazi. Përshëndetje. Mirë se vjen. Si e Ilias? Mirë. Si kalon? Mirë, si kalon ti? Mirë, mirë, shumë mirë. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Ilias, mos i shiko kështu se tre çereku i burrave që kam në studio të kanë zili. Lëre çfarë bën. Apo jo? Po e di më? Po e di shumë mirë. Dy është më mirë se një, apo jo? Di... Do të dish me i majt. Do të dish me i majt, si man ti. Se këtë pytje bëjnë burat, si man kjo dy në spomajm, do të një se nga qajnë veshët, thonë. Po dy si man. Kanë sekreta i punë. Ka sekreta i punë. Për para se sa Iliazit a i zbuloj sekretet, do nga të regosh një erë fillimisht pak historinë tënde, se unë jam shumë kërështare të di se si në ditët e sotme një djalosh simpatik si ti, ja ka mbushur mëndjen të dyja grave që tjetojnë bashkë me njëra tjetërën, të bashkjetojnë në një shtëpi, në një vënd ku nuk lejohet as poligamia, ti e dashuruar me të parë, jo, me të parën më ka thënë që je lidur me mblesëri, është e vërtet? Po. Kur? Me Anifën. Me Anifën, sa vite ka? Ka 19 vjetë, si e martu mënusën e parë. 19 vjetë, sa vjetë që jeti? Jëmë 20. 20? Po. 21 vjetë, je martuar? Je martu 19 vjetë. 19 vjetë, okej, në regu. Ka 20 mënusën e parë, si e martu. 20 mënusën e parë, okej. 20 vite ke i martuar mënusën e parë. Jeni një orë me mblesëri? Po, me shkojsë. Me shkollë. Me të parën. Me të parën. U martuat? Nitëm 7 vjetë pa bo kalamaj, me të parën. Po? Edhe... I thash nusës të parë, i thash... Si t'ja bëja ta bërë, një nusët të bëjmë kalamaj, po jo? Një sekundë, se këtë, kjo është e rëndësishme. Qëfar tha ajo? I thash nusës të parë, a ta mërëmë një nusët tjetët të bëjmë kalamaja pa jo? E mëra vesh, pa jo që farë tha? Po, a i tha, tu ju mushmen një kapak kapak? Si ju mushmen, një sekundë. Se problem sot është, ti thuash gruas atë marë një mace ke shpia, edhe thonë, jo, që a mace dhe? Jo më të marë një nusët tjetër, si janë bushe mëndjen? Gjëmë këtu, gjënja maj bukër në jetë është, fëmija. Absolutisht dakord jam. Ashtë me bukën e jetë. Dakord jam. Edhe dhurata e burrit ashtë nusja. Po. Se nusja mus mu, nusja të bën izmet. Nuk të bën, pës për të nusës ke jetë.
Bravo, bravo. Po si, po si. Tani, Anife si the, atë marim një nëse tjetër që të bëjmë fëmi. Sepse nuk po bënit fëmi, 7 vite martes, nuk po vinin fëmi. Dhe mori një nëse tjetër. Të nëse tjetër ku e gjete? E këmë gjithë me dashuri. Okej. Si re në dashuri, ku e pe, ku njohët? Ta kuj pa, kuj njohë, nuk ishi së këtë të këtë tani. O, tani, për të të tërgërëm historin, apo jo? Ja. Po ti më thuaj, ku ishte kjo? Shtu ju pak, se nuk në lënë që të rima afer. Shtu ju pak. Shtu ju pak. A i për pëshpoje. Ku ishte kjo, tjetra? Kishte e që në fshatin tim, në qafë murë. Shkosha e mlesha lule e këshumë. Të kovën ta, i thash, nësja pra nuk më kalema, i thash, aje nda kur të vishti, edhe thash të kalem një jetë të lumë, të thash të rrim, të trej bashkë. Okej. Tu ju mëshmenja, ju mëshmenja, thë dëvi. Po si ju mëshmëndja? A e kishtë të vështirë në fillim, a e kishtë të problema, apo ja? Po të kishtë të vështirë zvita, i thë nuk mërë më zortë, mu e dhe vetë. E kuftoj. Se... Në e mërë më zorë të shkillë në ligjit. Jo, jo, po më zorë s'ke pëse ta marrë është njërës. Kishtë dëshirën e vetë. Okej. Erdi. Të shpia. Po. Si i takove? Manë me në herë e parë që janë taku me njëra tjetërën? Të dyja? Ja, pare në këmë që u kë printit e kësajt ditës. Ah! I këmë taku e bashkë. Ah, okej. Pranoj. Po. E para, pranoj me njëherë, kur i thej që do marim nëse për të bërë fëmija, po jo? E pranoj, i thej, jam dakord, tha. Jam dakord, tha. Sa e mirëve, që? Shumë tolerante. Tolerante, e mirë, Anipja. Shumë e mirë, si më të ishte e mirë, së pranote. Po, bra, pranoj. Për ka pranoj, burneshe. Burneshe, bravo. Pas taj shkuat, kërkuat dorën e nëses dytë, bashkë? Po. Okej, pranuan, prindrit e saj, a kishën problem? Për fillimisht, ju duk të pak e vështi, fillimisht. Ta një si janë bëma kalamaj, më respektojnë të dimist. Një moment. Në filim, shkove të kështëpia, kërkove dorën, e nusës dytë, si quhet nusës dytë? Manushaqës. Manushaqës, dorën e Manushaqës, i morit të dyja në shtëpi. Po. Ishit vetëm ju të tre, s'kishit fmi? S'kishit fmi, të tre. Të tre. Pasaj, qëfar ndodhi? Se, pritëse, tani bëhet interesante historia. Qëfar ndodhi pasaj? Erdi në Manushaqëja, fillon të dyja bënë në kalamaj. Tani, erdi Manushaqëja, fillon të dyja bënë në kalamaj. Kush mbeti shtatë zanë e para? Anifja. Groja e parë ka mbetur shtatë zanë e para. Ajo që s'bën të fmi, pasi u martua për erë të dytë, bëri fmi. Po. Manushaqëja një vit nuk boni si erdi, vitin tjetër boni. Vitin tjetër bërë i fmi, okej. Pastaj? Bërë i në Manushaqëja. Bërë i në Manushaqëja. Pastaj, Anifja, Manushaqëja, Anifja... Po, bënë në rralë, 8 kalamaj. Sa kesot? 8 kalamaj. 8 kalamaj. Qëfar thonë njerëzit aty në fshatin ku jetoni ju? A i bëm përshtypi historia jote? Për fillimisht, vu duk të qudi, fillimisht. Se? Vu po të qudi, vu po të. Tha, nesëm po më një, ti, di. A zien me njëra tjetër në to? As njerë. As njerë, shkojnë mirë. Shumë mirë. Okej. Për zotin. Ti a ziesh me to? Pa nuk bët last time se për taj të këshomë. Për ne me dorë nuk prekmi. Jo, më me dorë, në asë një mënyrë, që a thua? Asë një mënyrë, se ne nuk imi njës Jo, jo, me dorë, absolutisht. Po, për debate keni besojnë familje, si që kanë gjitha familjet, apo jo? Debate taj me pak, me përti të këshumë, taj, këtë në zorët bekë gatrohën, një vësh e në shkatrohën. Okej, në regull. Mirë, mirë, shumë mirë. A këti në një të preferuar, apo jo, i këtë dyja njësoj? Të dyja njësoj, këmë. Nuk i daj, se po të dithash një, të dishmi i majtë, thashtë? Okej, po për ata bura që puna ndjekin, dhe që duan të din se si, cili është sekreti, cili është sekreti me i majtë? E sekreti nuk e të rëgoj. Nuk e të rëgoj? P
Po, me kë... Me kë kalon... Me kë... Me kë... Pëndashuri më shumë. Nisej. Në thashu në 51, në 58. 51, në 58. Okej. Mirë. Sot, për çfarë i ke thirrur? I kum thirrur sot, di nusët e mia, se janë besnike, e ne kanë kalu mirë, e ne shalah mirë shkojnë, i kum ftuar këtu të bëjtë të luftur. I ka ftuar të bëjtë të luftur asonte. Shumë mirë. Do ta shikojmë bashkë momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. Ne kemi ardhur atje. Si quhet edhe një fshati ku jeni? Selisht. Në Selisht kemi ardhur atje. Ishte thënë që ishte shumë larg, ë? Larg në rrugë e keqe, s'ka rrugas. Po pra. As njerëz, kanë ikë njerëzit kret. Kanë ikë njerëzit kret. Sa keni ngel? Kanë ngel shumë pak. Shumë pak. E kuptoj. Edhe një pyetje përpara se të ndjekim postën. Manushaqja për shembull ose Anifja, nuk kanë dashur asnjëherë që të ndahen nga ti. Si dan? Të ndahen, tikin. Jo, jo, jo. Nuk janë mërzitur. Jo. Janë të lumtura, janë të lumtura. Ato po më tjenë të lumtura, nuk rrinë artezi, nuk majtë një më zorë. Po e di, si, po them. A në unë, po ti më i mërzitur, nuk rrinë do të. Okay. Së rrinë mas njërër. Po gjelose për ty bëhen? Yes, bëhen. Jo për një tjetërën, po për në një tjetër, për shëmbull. Për... Yeah, nuk bëhen. Nuk bëhen. Se për shumë ti që ke marrë dy, mund të bësh edhe tre. Në di i bëna se të bëta një në kalamaj, jo se me bëna... Po, po bëri pas në kalamaj. Po. Edhe mbajte, gjithse si. Po. Mbajte. Okej, okay. Po nuk është se mund bish dashuri me një tjetër dhe e qorë një tjetër ke shpia. Ja, ja. Qa po nuk e buda la. Okej, okay. Shoj momentin kërë kemi dhe ftese për të ardhë në program. Pana përshëndetje, përshëndetje publiku dua të bëjt lumtur. Ndodhem në zemër të Tibrës, në një fshat që quhet Selisht, dhe kam dy posta, për zonjën Anife dhe për zonjën Manushaqe. Po shkoj, t'i kërkoj. Mirë dita, si dukeni? Mund të vini një sekund? Unë po kërkoj dy zonjat e shtëpisë, Anifen dhe Manushaqen. Atë unë kam dy ftesa nga Arbana Osmani, në programin tonë dua t'ju bëj të lumtur, e ndiqni unë. Faleminderit. Edhe pse jetoni kaq larg, e ndiqni programin, apo? Atë diqeni Tibrane, dok, Tibrane 100%. Di që keni... Ti ke 4 fëmi? Po. Edhe ti ke 4? Po. Ne? Po, 4. Oke, okay, atëherë nuk gaboj, se ishte dhe këtu dhe të gaboj, që është të mërshme. Kjo është ftesa për ty, Manushaqe. Kjo është ftesa për ty, zonja Anife. Mirë, atëherë jenë të ftuar në programin tonë, ftuar me arshme. A me ndonë se i kanë pranuar ftesën për të ardhur? Qa thanë në shpi njerë, kërë erdi Oni aty? Gratë, si reaguan? Shumë mirë. Oni, ti me një akoma, a? Ta që edhe unë t'i brani, a? Edhe ti t'i brani, e? Por, kam pasur, dhe më thëmë, por me një për herësh. Një? Një, maron me një, shkomi. Fillon me tjetërën, maron me tjetërën, fillon me tjetërën. Ta që i kam kryer, jam në regull. Jam në regull. Ishte, Ilias, nuk mund të... Ti gjithë fëmijët kanë ardhur nga dashuria, a? 8 fëmi. Nuk kishe frena, fare. Ma... Më prishin djetëri, o drish nuk... Të shprishin djetëri, a? Jo, jo, e kam sincerisht. Në ato kushte, Iliasi duhet jo frena, po frena dore, pa, këmbe, gjitha. Pajdi, mësoj qik Iliasi. Do të t'lë me Onin pastaj në prapaskend të mësoj nja dy sekretet vetat, Oni. Ti mësoj ato sekretet se si i mban të dyja gratë pausë. Jo, falimdej që ti mbaj për vetët.
A kanë planuar ftesën për të ardhur në program? Tani, i katë dy janë në shtëpi. Mos planojnë të ftesën. Ke parasysh çai bën ai? Kë ti marr? Kënaqësi që t'ju kem në emision. E keni parë ndonjëherë emisionin apo jo? Po. Po, do me thënë më jifni mua. Po, po. E dini se kush jam? Arbana Osmani. Arbana Osmani, okej, okay, më e qefi. Kjo është shtëpia ime dhe ju jeni si në shtëpin tuaj këtu, në shtëpin time, dakord? Hiqini emocionet, rini rahat, dakord? Dakord. Okej, okay? Ma jifni okay. Fjallën? Dakord. Emisionin e keni parë, pra e dini se si funksionon. Nga ana tjetër e këtij zarfi vjen dikush që bën të lumtur ose mund të ketë ndonjë problem me juve. Ju keni ndonjë problem me njëri? Jo, jo. Situata pa zgjidhur? Jo, jo. Çështje? Jo. Ti je Anifja? Jo, Manushaqja. Ti je Manushaqja, ti je Anifja. Okej. Okay. Shohim se kush ka ardhur. Do ta hapim këtë ekranin ta shikojmë. Nëse nuk doni të flisni me këtë person, më thoni që nuk duam të flasim. Në qovë se jep një ju leje, mund të flasi. Në regu. Okej, okay? E shojmë. E njihni? Po. Kush është? Ilazi. Kush është ky? Bashorti jo. Bashorti juaj. Okej. Okay. Bashorti juaj ka ardhur sot tu se ka diçka për t'ju thënë. Mund të flasi? Po. Po. Forca Ilias, mund të flasësh me gratë. Un falenderoj dinuset e mia. Falenderoj aty përballi ke, fol përbal. Me to. Falenderoj dinuset e mia si 13 vjet kemi kalu bashk pa prish asnjë llaf. I falenderoj shumë, prandaj i kam ftuar të bëj të lumtur. Jeni të gëzuar apo jo? Po. Të gëzuar jemi. Se nuk më duket që jeni shumë gëzuar. Jo, jo, të gëzuar jemi. Kani emocione, kani emocione. Po hiqua pra pak emocionet, hiqua. Eh? Hiqua pak emocionet. Hiqua. Kani emocione për publiku. E kuptoj, po hiqua pak them, hiqua emocionet. Tu buka jeta, nuk bëhet jeta që në molë prëjtja. Tu bëhet jeta, më, po ti se ke i den qa jeta do bësht ti sot. Se qa kemi përgatitur ne për ty sot, ti nuk e ke i den fare. O si s'kum një televizor, si s'pas këm pas një, që ka e pa pa me Albana Osmani. S'kum një televizor në shpi, ta shof, qa kanali jep këtë kanalin donë, që... Top Channel, Top jam unë ka 20 vjetë. S'ku mundësi me bëdi një sharp, si thonë asaj, sharp. Digital. Digital, bëdi, digital. Dhe gjo, një moment, fillimisht njerë, si silet i Ljazi me ju? Mirë silet. Mirë silet? Po. Është korekt? Jo. Shembullor, apo jo? I Ljazi mirë, ja, i më silë mirë, se ku marrë, ku 20 vjetë se ku bëmë ta. 20 vjetë? Po, 20 vjetë. Në këto 20 vjetë ta ka prish qefin? Jo. Jo? Jo. Në ka të reguar se si të ka thënë ty për të marrë nusën e dytë. Në e të regoj atë momentin. Si e ndjerë? Je mërzitur atëherë apo jo? Jo. Jo. Se pranove? Se pranove? Unë këtë dëshën, kësë se dësha. Se atë u dësha këtë. Kemi kalu mirë, no. Si e toni ju të dyja bashkë me njëra tjetërë? Mirë kaloni. Mirë kaloni? Po. A bëjni gjelose për njëra tjetërë? Jo. Jo? Yeah. Asë njëherë? Të shimë po gjelozë na, nuk shimë në të dhja bashkë, më një dhomë. Flini bashkë të dhja më një dhomë? Më një dhomë, ose s'kemi dhomë atjera, për shë në ngërkojmë kushtë se s'kemi. Aha, e kuptar. Po fëmijët, si shkojnë? Mirë shkojnë. Mirë shkojnë? Po. Ato du në shkollë, shkollohen, se shkolla është larkë. Është larkë shkolla ati, po. Kujtoni juve. Okej, okay. Tani, ne kemi menduar që t'ju bëjmë të lumtura juve, sepse Ilias i vërtet është ai djaloshi
Se shumë i ri e Iliaza. 20 vjeç, nuk jam i ri. Për zotin i ri. Nuk kanë marrë nosët mirë. Kanë marrë top dorë. Kanë marrë top dorë. Tani ne do bëjmë një lojë. Ilias, ti je këtu vërtet për t'i bërë të lumtura të dyja gratë e tua. Por ne duam të ndihmojmë që ta bëjmë të gjithë familjen e lumtur. Dhe për këtë arsye, do t'i japim ty mundësinë, ti e ke në dorë, që të fitosh disa dhurata. Po. Okej? Okay? Meqense më the që nuk keni në shtëpi televizor, meqense më the që nuk keni digital dhe ne i kemi parë kushtet e mjerueshme në cilat ju jetonit, kemi dashur t'ju ndihmojmë. Po e ke ti në dorë. Sa i gatshëm do jesh ti të fitosh këto dhurata, se këto dhurata duhen fituar. Gratë tua do vendosin nëse ti meriton të fitosh dhuratat apo jo. Do t'i jap nga një tabelë. Nëse i kalon provën, dhuratat do t'i çojmë te shtëpia. Nëse nuk e kalon provën, dhuratat nuk merren, okay? Je gati? Dhe më mësë më fajtë me shkrim, se më nuk di më shkrim. Jo për të shkruar, po do bërë sa gjërat të tjera. Je gati? Gati. Gati, okej. Okay. Atëherë, Ilias, fillojmë. Prova e parë, për të fituar, do të shikojmë në ekran, do të shfaqe tani, një frigorifer, të ri fringo, për të quar të shpia. A bën Iliazi punë shtëpia? Po. Po? Hekuros? Je, për të hekuros, je. S'kemi te... hekur robash. S'keni hekur robash. Je, okej. Okay. Atyre, Iliaz, do hekurosesh disa këmisha për të fituar një frigorifer. Ta për prov të një, se s'di për fyrë, ta për prov. Hajte, qo, bëj e prov njerë. Dal nga dal, avash, avash. Do të agradojmë pa hekurin që mos të djegim. Okej. Okay. Fillojmë. Era e parë që shikon Iliazin duke e kurosë. Provoje pak e kurinë është në zetë? Provoje pak. Pak. Është ngrohtë? Po. Okej, haj. Jam. Bukuri. Anife Manushaj që shpëtuat edhe nga hekuri, besoj të ashtë. Jepja një Iliasi të bëj. Qoftë se unë të japë të frigoriferin që të vitë e shpia, do më premtosh që do t'i ndimosh gratë me hekurë? Po, i për t'i ndimoj, pa punë jo mështë të punë të dhej. Okej. Iku nja, frigoriferi është i juaj. Bravo, Iljas. Ullu. A ta dhe këtu? Jos, a do t'a vësh aty, t'a vësh në barë se prapë, se hekurose, po, mi më vërë. Vërë e ti, ndërkoj që do të cilim, do të shikojmë bashkë në ekran, ti e vatë, do shikojmë bashkë në ekran, se qëfar mund të fitosh tjetër. Mund të shikosh në ekran, Iljas. Shiko pak të ekran, Iljas. Për një televizor të ri, ne do të cilim të shpia një televizor të ri, në qoftë se ti, nuk e di, kalamajt, i e marrë në i qikë me kalamajt ti, apo jo? Po. I ke rritur ti, apo jo? I ke ndimuar gratë? Po, i kom ndimu. Qa ke bërë me kalamajt ti? I kom ndimu, nuk i loj me qe, i vuj u rri, këshu gati, ti jenë të knaqur. Ti jenë të knaqur? Po. I ke ndërruar pelenat kër janë bërë pis? Ku s'kom pas nusët kë shpia, po? Ku s'ke pas nusët kë shpia, po? Hajtë ta shikojmë atëherët, Iliazi të ndërroj pelena bebesh. Hajtë ta shikojmë për një televizor të ri. Iliaz, jaku i ke. Letrat e lagura, pelenat,
edhe kremin, edhe bibin. Bërja pelina ta shi, ke pelinat posht. Bole lave, lave, knaqe, bërë pelinat. Shumë mirë, pelina ta shi do t'ja bësh. Qa pelina? To janë pelinat. Pelina? Besë. Po. Kuda vujë këtë? Bërë aty, s'ka problem. Se thoni ju s'di i vjazi. Ajde, Ilias, për një televizor të ri fringo, që do t'vite shpia. Si i bindur? Si i bindur shumë? Je, ta marrë. Ta marrë. Regull, do ta marrësh. Okej. Pra dej tani ke një frigorifer, një televizor. I ke fituar. E treta. Për një sopë të re. Për një sopë të re. A i e gati të nazesh brumë për bjurek. A gatuan ti? Jo? Po, gatuj. Qa gatuan? Gatoj buk shumë si futët këshumë me hi. Po? Në zhe. Mësaq, po? Mësaq. Mësaq, okej. Atyre do të ati shumë kolajt, a bësh edhe brumën për bjurek, ja ku të vinë edhe mjetet. Për një sopë të re. Hajde, Ilias. Ta hiki këtë? Po, hiqë atë. Hiqë atë. Si fillim, do ndash të bardhat nga të verdhat. Shiko si të kemi lënë dy tasa aty? Vezët. Verdhat veç, bardhat veç. Vezët e nëzime. Po jo, mos janë nëzime. Aha, po, e kuptoj. Të tregoj jo. E kuptoj. Ej. Okej, e bardha veç. E verdha veç. Tani vazhdo ti. Gatuan i gjazi? Ke shpia nuk ka gatu, po para më nuk ketë gatu. Mënyrë shumë originale për të ndarë të bardat nga e verda. Mirë i gjazi! Edhe soba është e jotja, urive! Në fatë të du. Jemi të lumtura, ka fituar televizor, ka fituar frigorifer, ka fituar dhe sobën. Po prisës kemi mbaruar. Për një gjë që do t'i ndimosh këto dy gra, aq shumë, po aq shumë, aq shumë, dua të japësh maksimumin. Shiko pak për çfarë. Lavatriqe. Për lavatriqe. Ju duhet lavatriqe, apo jo? Po. Për tët kalamaj? Po. Atire. Lavatriqe avu duhet, për puhin lavatriqe mrejno. Po jo, ma pësë dojnë mrejnë lavatriqe. Pa ti ma përdoj. Po do ta përdojnë, pa ti dhe manuali është edhe në Shqip. Aza Elektronikë si ka edhe në Shqip manualet. Okej? Se nuk se kemi pa njëhe lavatriqe. Do ta shikoni lavatriqe. Tani, për ta fituar lavatriqe, më ti, Ilias, e shikon aty ke dy legena. Duhet të lash roba me dorë. Qa janë, më Ilias?
Ja, këta nuk i la. Pse nuk i la? U laj trike, pantolona nuk laj. Po këmisha janë. Si janë këmisha? Këmisha nate janë. Nuk i la në vërtet? Suri la. Po levatricën. A do të më cësh nusët që këtë vëlej, raqët të tani, të më cësh punët e. Duhet a fitosh levatricën, që ose nuk i lanë, nuk e me levatricën. Ti la? Lajmë. A ti laja për jo? Po me ti laja. A jem një leje? Po. Ti jam një leje, ti lash. Bravo, Iliasi! Përkoj mirë, Ilias. Ashtu. Bravo, bravo, bravo. Ku ta dhejë, tu? Okej. Lëratu, skarbe. Okej. Tani, sfida tjetër. Do ta shikojmë në ekran për çfarë do luajmë. E shikon? Mikroval. Për të ngrohur ushqimet. Sop korrenti. Jo sop korrenti. Nuk është sop korrenti, është mikroval. Është një pajisje që shërben për të ngrohur ushqimet. Që mos i ashtë ftohta. Ska korrenta që jo korrenti dobët. Është korrenti. Nuk ka nevoj për shumë korrent kjo. Tani, të erdi një mikrofon. Qa do bështi me këto mikrofonin? Do këndosh. Qështë më ndosh? Një këmë qa ke qefti? U këmë qef këngën e Flora Gashit, këngën e si a ka pasi qështë dimi e nisha, dimi e dishit. Okej, këndosh qa të ke qefti, e i lirë, këndosh qa duash. Ta kënë june? Po. Rrugës isha t'uj t'alu, me atë gjallu njëm t'aku, ta e rrugë e sa... Baj mikrofonin mirë, kështu, drejtojnë nga vetja, mikrofonin, ha? E ku marru t'ani? Po në i tjetër, në i këng tjetër. Qa të përqenë në i këng tjetër? Se këm gjumë, se s'ku pas të lishdojnë me e më gjuhu t'anë. Mirë, mosë pëj me nerva, mosë mërzit. E fundit fare, Ilias. Sfida e fundit fare. Edhe këtë të dhash, po të ajap edhe mikrovalin. E këtë të ndën, e këtë në shpi. E fundit fare, shikoj e pak, është ma e madhja. Aja e bukur e. A? O shumë e bukur. A shumë e bukur. Atër, Ilias, do të ajapim pa provë. Dhurat edhe këndin e koltuqeve, pra ti sot do shkosh në shpi me një frigorifer të ri, me një televizor të ri, me një sop të re, me një mikroval të re, dhe gjithashtu me koltuqe të reja si dhurat për dy gratë e tua. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, të lumë të goja. Të gjitha këto ofrojnë nga Aza Electronics, kompania lider në fushën e tregtimit të pajisjeve elektronike dhe elektroshtëpiake, ku gjithmonë do të gjeni markat më prestigjioze botërore me çmimet më të mira të mundshme. Je i kënaqur? I kënaqur jam. A ke kalam ti? Kam dy çuna. Bosh për herë çuna. Jo, por më bëj një gol faktën. Se ne preferim çunat atë në mal. Ti sa ke, sa quna, sa goca? 4 quna e 4 goca. 4 quna, 4 goca, po sa mirë i paske ndarë gjiniti. Krejtë në regull. Okej, do t'a eqim këtë zarfin, Dani, që t'ako është me 2 gratët tua të dashura. Po me t'ako i unë, s'ku për blevic. Okej, eqim atërë. Do të mirëpresim edhe fëmijët.
fëmijët, sepse i kemi këtu të 8 fëmijët të kësaj familje. Do na vinë tani, do mi prezentosh pak fëmijët, mi tregojnë dhe emrat e tyre, atyre ja të këvinë fëmijët. Ja të këvinë, si ka emrin? Hera. Hera. Ty, si ka emrin? Shaqiri. Shaqiri. Kërë vogli? Esmeralda. Esmeraldi. Skënderi. Skënderi. Kjo? Ilmija. Ilmija. Florini. Florini. Blerina. Blerina dhe? Ska mundën. Kjo vogli? Ata është Esmeralda. Esmeralda është vogla, okej. Okay. Paq me jetë. Muzikë lëmaktore. I paq me jetë o Ilias, sa të bukur që në kanë. Kemi dhe një bebe! Si kisha parë? Që, po kemi në bebe. Sa muajsh është? 3 muaj. 3 muajsh! Si dhe pak? O, shmir! O, të më të një bebe që po flenë. Si ka e mëj? Grisej. Ariel. Ariel? A ma t'i smanë më ndaj mëjnë. Këmë shumë të muajnë. E ka të rëvë. Smanë më ndaj mëjnë të kalamajve. E ka të rëvë më një kalamajnë që më shatë. Sa mirë, mba e Ilias. Po, me mërë. Mba e. O, dritë, o zemër. Mos ta zgjojmë, publicitet, faleminderit Ilias, të gëzoni.